Nuk ka rrecjat që e fal që nuk këndohet elhamdulillah. Suratul Fatiha. Mirë po tash kërkoj nga jonë shmirë dë njëherë, tash edhe këto telefonat mirë një shvizu, me lezu përkëthimin e kësaj, përkëthimin, se për nankozën e thonë, ju shqip du të me bon, shqip du të me bon, shqip du të me bon. A unë dje, dhe në nërësim ati në shkodë, do hamë. Që i kanë bon zënës, i kanë pregatitë në përmuri, i kanë gjitë, edhe përshimi o biologi. Ka do së emrën biologi që për e thonë latinisht, hitë s'ka hi e shqip me thonë. Latinisht du të me thonë. Po kërshkoj shte në spitalin shtetërore, se ku në cilë ndu shpital, ekipati shkun kirurgi. Kirurgi jo me të bom, me të morë, me të prej. Kirurg, du me thonë. Kirurg i thonë ati që si të hinsh ati pat prej, pak sëndet. Ama kirurgi, po shkujeve këtu në spitali për me të prej, me morë thikën edhe me të prej, shqip, ose maqërnisht, za, së nosh, va, ka taka shkuje, ja, kirurgji, ose gastroenterohepatologia, maqërnisht, kaj, por bële shqip, kaj, Kurani, një të rësan, janë pik, do shqiptar, elhamdulillah, i thonë shqip namaz me këndu, a kri tjera t'i kanë anglisht, rusisht, sërbisht, ketë, veç, Kur'an pyetje Kur'anin, po duhen me na imbonu shqip me bo. E ka dosene që duke shpen për shqip, duhet me i thonë ashtu si janë në original. Se përshenjë bo, duhen për Ar-Rahman Ar-Rahim, se të duhesh përkëthe e shqip, se në përkëthen të tamam. Se vetëm fjala, që përshenjë bo, Elhamd falëndërit, të nësëka tjetër fjallë përveç falëndërit. A në gjuna rabë që Elhamd, edhe shukër, aha, çfarë dallimi kanë, 100%, atë dijat e kanë njëjtin përkthim shqip. Shukren, faleminderit. Elhamd, hamd, faleminderit. E po cilla ta është shqip mirë, e përkthimi. A hamd ta shukër. E me thamë, Allah subhanu të ala, Kur'anin e ka zbrit në gjuhën, arabe dhe ta është në mira, mi përkthim nga fa. Po shemë, hëgjallartë, është mirë, ku e shëfë situatën, dikonë është mirë. Direkt nëse ka mësi më shku më përkëthim. Ama ku duhet me e thonë, edhe këta lutjet që i bëjtë, që e më unë për vete, e preferën gjuhën arabet. E dukush tash për akondrësion, të ozja, për se marin veshbe, o për t'i shpiknisbe duhet me, dhe s'ka për nevoj me e marrë vesh, t'i veç thuj amin. Se shumë sejnë e s'marrë mi veshme. Ti një ore gjithë që shef filmin, e ti edhe në fund se në merë vesh, shka u bon, iq, një ore gjithë i hop, edhe në fund, se në kuptohë, hajde një herë. Interesant, shumë 90% sejnët e që në kuptojmë, si na të i marrë vesh, kura në pyetje, këtë sejnët du në të i marrën vesh. Nuk e kina për mi marrën, së mi marrën vesh. Por lufta bëhët që me mundu nga pak mi largu disa, si ato i qujnë të lindjes. Po, gjërat e këqia dhe të lindjes dhe të përindimit i largujmë, gjërat e mira edhe të lindjes dhe të përindimit i marrën.